politike më të angazhuara. Megjithatë, unë nuk do të thoja që gara jonë është për të bërë LSI-në forcë të parë në Devoll, në Korçë apo në gjithë Shqipërinë. Gara jonë është për të kthyer shpresën tek familjet shqiptare. Gara jonë është për të rikthyer normalitetin ekonomik tek bizneset shqiptare. Gara jonë është për të kthyer normalitetin në arsimin shqiptar. Gara jonë është për të kthyer bujqësinë, që është një nga profesionet më të vështira, se sot nuk ka asnjë djalë apo vajzë të re që të shkojë të punojë në fushë, sepse shpërblimi është jo që sharak, por është fyes ndaj tyre, ku ndërkohë është një nga profesionet më të vështira. Në çdo vend të Bashkimit Evropian, qoftë edhe tek fëmijët tan, profesioni bujqësisë është një nga profesionet më të subvencionuara dhe konkurenca tashmë bëhet e pandershme për produktet shqiptare me produktet që vijnë nga vendet e rajonit apo dhe nga vendet e tjera. E përmendi pak e ndriti më përpara kur tha që kalben produktet shqiptare dhe hidhen në kanal. Në fakt është e vërtetë, sepse nëse ne do të japim prioritet produkteve të importit, nëse ne do të marrim qepën e Kinës, nëse ne do të marrim mollën e një vendit tjetër, nëse ne do të marrim produkte bujqësore të vendeve tjera që vijnë me muaj të tëra larg nga Shqipëria, normal që produktet shqiptare do të jenë të pamundura, sepse TVSH-ja është ajo që i thyen në mes fermerët dhe bregtarët tanë. Mungesa e subvencioneve, nafta që është më e shtrenjtë se në çdo vend të Evropës, për të vazhduar më pas mungesa infrastrukturës, sistemi i vaditjes, sistemi i kullimit e kështu me radhë, të cilat janë kthyer një nga ngren për bujqësinë. Devolli është një nga qytetet apo një nga bashkitë të cilat i cili banohet nga njerëz që janë punëtor, që janë të dashur dhe janë mikpritës. Unë fakt Devollin e identifikoj gjithmonë me dritëroa Gollin, ku Balta është më ëmbël se Mjalta, dhe kjo është edhe një nga vizionet e mia që kam për Devollin. Por sigurisht që këtë vizionit mrekullueshëm do i bashkangjitet Kloti, i bashkangjitet Parisi, i bashkangjiteni ju, që na e bëni jo vetëm të mundur, por na jepni dhe fuqin që duke u bashkuar të gjithë bashk, ne mund të bëjmë ndryshimin. Sot është shumë e kollajshme për të denoncuar dhe s'ka nevojë, sepse ju denonconi më shumë se ne, që merremi gjithë ditën në televizione, në debate, duke denoncuar perversitetet dhe po themi korrupsionin. Por nuk ka nevojë t'i thuash qytetarëve apo fermerëve apo blegtorëve se çfarë ndodh sot me bujqësinë shqiptare. Sigurisht që dhe kemi ne problemet tona, edhe ne si Lëvizje Socialiste për Integrim. Kemi pas dhe ne gabimet tona, po është më e ndershme të thuash që po kam bërë gabim dhe të kërkosh falje, se sa thuash nuk kam bërë gabim, se do të thotë që nuk do të ndryshosh. E pra ne duam të ndryshojmë, dhe nuk duam të ndryshojmë për veten tonë. Duam të ndryshojmë për trinj dhe trejat. Duam të ndryshojmë për fëmijët tanë. Duam të ndryshojmë për brezin e ri, sepse nëse ne nuk krijojmë shpresë, mundësi për trinj dhe trejat, nuk do të ketë të ardhmen për Shqipërinë. Tek vinim rrugës, se faktikisht tashmë lajmet i dëgjojmë se po lëvizim në gjithë Shqipërinë, i dëgjojmë nëpërmjet makinës. Dhe dëgjoja kryeministrin në ikje që fliste për aeroportin e Kukësit. Në fakt masi ndërtoi aeroportin e Vlorës aty ku është deputet, që se ndërtoi asnjëherë, tani flet për aeroportin e Kukësit. Para se të flasi në Kukës për aeroportin e Kukësit, të flasi një herë se si të shpëtoi patatet e Kukësit që të mos hidhen dhe të mos kalben, që t'i ndihmoj dhe të mos ndihmoj oligarkët që të sjellin produktet bujqësore nga vende të tjera për të fituar miliona dhe të shkatroj ekonominë shqiptare. Para se të flasin për aeroportin e Kukësit, të flasin një herë për trinj dhe trejat që po ikin nga Shqipëria dhe që po mbyten kontenjerëve për të ikur në Angli dhe po asfiksohen, pastaj të na flasin për ëndrat e tij të zhvillimit tridimensional që na bën projektet. E dëgjoj që bërtet dhe ulëret. Në fakt nuk kam pse ta mbroj unë Ilir Metën, se Ilir Meta na ka mësuar dhe ne të tjerëve si të mbrohemi, jo më ta mbrojmë ne, por e dëgjoj se si bërtet dhe ulëret për presidentin e Republikës. Në fakt Edi Rama gjithmonë ka patur frikë nga Ilir Meta. Ka patur frikë sepse Ilir Meta nuk bën kompromis
për pushtetin e Edi Ramës, për xhepat e Edi Ramës, për xhepat e oligarkëve të Edi Ramës, për inceneratorët e Edi Ramës që paguajnë mediat, paguajnë gazetarët për të zhdukur fjalën incinerator nga fjalët tona, sepse incinerator ose thjesht gropat e plerëzave të Edi Ramës nuk janë gjë tjetër vetëm se grabitja e parave të shqiptarëve.